Përshëndetje miq, këtu kam sjell petë misri me lule kungulli. Doli vërtet fantastike, mos e lini pa provuar. Siç e pat më parë, u tregova kungujt që bleva me 1 euro kilen, lulet e kungullit për mos i çuar dëm përgatita këtë petë misri të shpejt. Tu kemi kungujt, heqim lulen, lajm mirë, edhe bishtin e kungujve, e bluajmë në mikser bashk me përbërësit. Këtu kemi lulet e kungullit të lara, i vendosim në një picet kuzhine, basi janë tharë mirë, i vendosim një tepsi të veshur me letër fure të lyer me vaj ulliri. Këtu 1 godë miell misri, e hedhim në mikser, 1 lugë rrafsh me krip, 2 lugë vaj ulliri. Tu kemi hirrën e kosit, kam kulluar kosin për gatita pak tarator me kunguj, me që kisha kungujt. 1 godë me hirrë kosi, e hedhim në mikser. 1 lugë kafe e sot buke, bishtat e kungujt, pak nena gjik, i bluajmë në mikser. Dhe i hedhim sipër luleve të kungujve. Këtu 1 gotë ujë, e hedhim tek mikser, pak krip këtu sipër, pak vaj ulliri, kripa është ajo kokormadhja që thonë fior di sale këtu, shtojmë ujin mbasi kemi shpëlar mikser, sipër pak miell misri, spërkasim, e pjekim në furrë të paranxehur me 220 gradë rreth 45-50 minuta, shikoni vetëm me sy. E shoqëroj me tarator dhe çata hash kur